Fati i Belerit është ndërtuar te SPAK, një organ i drejtësisë ndërtuar nga ndërkombëtarët. Kështu shpreh analisti Mentor Nazarku në një intervistë në ABC News, mbi kryebashkiakun e zgjedhur më 14 maj në Himar, i cili është arrestuar me dyshimet për shitblerje votash. Situata procesuale e zotit Beleri ofron disa mundësi në pikpamje të lehtësimit të statusit të tij, apo gjendjes së tij, pozitës së tij, mund të ndiqet në gjendje të lirë. Kjo është një situatë. Mund të shfaqsohet, pra mund të konsiderohet se provat nuk qëndrojnë, mund të kemi tërheqje të dëshmitarëve. Tashmë ky është një çështje e fatit i është në duart e SPAK-ut. SPAK-u është një organ i cili është krijuar me garanci të mëdha edhe ndërkombëtare. Nazarku tha se as takimi i SHN-s në Bruksel me së Gjaçkës dhe Dendiasit nuk do t'i vinë në ndihmë Belerit. Unë nuk besoj që do të ketë ndryshim. Unë mendoj që qeveria shqiptare nuk do të rriqet nga presioni, për atë që lidhet me të, për ato masa që lidhen me të. Duke komentuar rezultatin e zgjedhjeve në Greqi, analisti Mentor Nazarku tha se grekët zgjodhën stabilitetin. Me zgjedhjen e elektoratit grek, ka fituar stabiliteti. Ky është elementi i parë, pra dëshira e grekëve për stabilitet. Ka fituar sigurisht një, po themi, bindja e grekëve se megjithatë Mitsotakis s'ka një bilanc pozitiv në përballimin e krizave të fundit, që ishte pandemia, në raport me bilancin që ka rivalit i kryesor Tsipras, ka fituar përçarja e së majtës, që domethënë cilën Tsiprasi nuk ka arritur ta shërojë. Nazarku tha se marrëdhëniet Greqi-Shqipëri janë të mira, por megjithatë në të ardhmen duhet të vendosen disa piketa në çështje të rëndësishme, si ajo e ndarjes së detit apo ligji i luftës.